Big Brother VIP këtë vit duke se po i del krabullizmit dhunës fizike dhe asaj psikologjike. Një prej banoreve, Egla Ceno, vazhdimisht ka thyer rregullat e produksionit, por nuk është ndëshkuar kur. E duket se nuk ka ndërmend të ndaloj. Pak minuta më parë, aktoria është përfshirë në një debat të fort me Meritonin, të cilin Egla e ka çuar deri në prekje fizike. Kundër dëshirës së Meritonit, i cili ja bëri të qartë shumë herë, Egla vazhdoi ta prekte dhe t'i shtrëngonte me duar fytyrën. Një veprim që është reptësisht ndaluar në Big Brother VIP, por që sërish ka munguar zdarfi i zi për aktoren.